Dhe pse me vonesë, për te i çdo pritje, rindërtimi nga e para i objektit të shembur si pasojë dëmtimit nga tërmeti 26 nëntorit në Durrës, nuk i ka qetësuar banorët e lagjes me numër 18. 20 familje të cilat humbën apartamentet e tyre pas dy vitesh paqartësi në lidhje me objektin e dëmtuar, i cili fillimisht u përcaktua DC3, DC4 dhe më pas u vendos të shembej, sot kanë ngritur zërin duke protestuar, pasi rindërtimi i objektit nuk u jep siguri. Banorët shprehen se nga punimet që kanë parë në teren, shihet qartë se objekti nuk ka themelet e duhura për një pallat që do të ketë 7 kate, dhe kjo u shkakton pasiguri dhe frikë për banesat ku në përfundimin e punimeve do të jetojnë. Pallati është shembur prej 2 viteve e gjysë, dhe siç mund duket, domethënë nuk është se ka filluar asnjë lloj mase për pjesën e rindërtimit. Kompania e tenderimit duhet kishte filluar punimet domethënë prej kohësh, ndërkohë ka filluar punimet pas 3 muajsh, ka bërë një grop që nuk është asnjë metër e thellë, 80 cm dhe pretendohet domethënë që do zhvillohet një objekt për 7 katësh si për saj. Dhe ne si banor jemi domethënë të friksuar nga fakti që ajo dhe themeli nuk është adekuat për atë që do ndërtohet. Përveç frikstimit që s'u ka ikur akoma tmerri banorëve nga rënja, tani janë tmerruar akoma nga mënyra se si po veprohet për ndërtimin e kësaj banese. U bë DC4, kaloi në DC5 u prish fare. Ne kemi qenë gjithmonë pritje, gjithmonë stres nga i moment përveç tërmetit që erdhi nga Zoti. Për zgjidhje kemi qenë në stres e nuk dim se çfarë po bëhet, si po bëhet. Shqyrë u gëzum, akoma dhe sot ne nuk kemi qartë se çfarë do bëhet, si do bëhet me ne. Banorët shprehen se për te çdo premtimi të pambajtur, sot askush nuk u jep informacion në lidhje me objektin ku ata janë bashkëpronar dhe janë detyruar vetë që të kërkojnë mendimin e specialistëve, prej të cilëve kanë mësuar se nuk janë hedhur themelet siç duhet në objekt. Ne kemi kaluar një herë një lloj sikleti, duke qenë se pallati është shemb për arsye domethënë të keq ndërtimi dhe nuk duam të përsërisim më. Kërkojmë një zgjidhje domethënë sa më shpejt jetë mundur nga bashkia dhe nga gjithë organet kompetente. Ky muhabet domethënë do të ishte zgjidhur më në 2 viteve, siç ka qenë premtimin fillestar i kryeministrit, po jam interesuar, kam folur me inxhinierin ndërtimi, ja kanë dërguar me foto situatën, të gjitha domethënë i kanë parë dhe më kanë thënë që është hellur shtresa e varfër betonit, që nuk ka domethënë asnjëkura që tregojnë për pilota apo gjitha me radhë. Dhe si thellësi duket me sy të lirë që nuk është asnjë metër, dhe pretendohet që do ngrihet objekti 7 katë sipër. Shqetësimi jon duam sigurinë që të vinë të organizojnë dhe të ballafaqojnë me projektin e pallatit që t'i vënë në dieni banorët se si po veprohet për ndërtimin ashtu. Jo, mua më duket një gjë në ajër. 20 familje në këtë, ne shohim tash diku të thotë një shifër 5 katë, kurse në pamje ka 7 katë. Tash as themelet nuk e dim se si jam, do të shohim një hudhje betoni kështu 1 metër poshtë tokës, nuk e dim se deri ku do shkoj, si do shkoj dhe si është ky projekt në përputhje me ne 20 familjarët. Pallati me numër 19 që ndodhet në lagjen me numër 18 në rrugën Doktor Spiro Tresta në Durrës ishte një nga objektet e dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit 2019 që kaloi disa faza ekspertizash dhe u shem pasi rezultoi i pabanueshëm, ndërkohë që punimet për rindërtimin e objektit kanë nisur 4 javë më parë.